Instrumenti e harpës është një instrument vërtet hynor, për nga tingulli që lëshon, për nga mënyra se si prezentohet në skenë e për gjithë melodinë që mund të projektojë dhe të sjellë tek publiku. Është realizuar së fundmi një koncert pikërisht me harpën në krye, e shoqëruar nga piano dhe nga zëri i një sopranoje, sikundër është ul piana Aliaj. I gjithë koncerti ka ardhur në nota shumë të ëmbla dhe ndajnë në zgjodhëm të qëndroni me kamerën tonë për të zbuluar se si mund të harmonizohen piano, zëri dhe harpa, e po ashtu për të zbuluar të gjithë repertorin e një muzike të tillë kaq klasike, një muzike e cila kultivon plot vlera, e kultivon edukatën e një muzike të mirë edhe tek publiku. Ne kemi bashkë materialin e përgatitur, sepse jam e bindur që do të mbështilleni nga Tinguj shumë breslenës. Një mbrëmje disi ndryshe në kuadrë të gjithë kësaj stine koncertore, cilat janë pjesët që interpreton dhe si u bë përzidhja e tyre? Në fakt është e vërtet që është një event shumë special inkuadruar brënda stines koncertore në ndërë të 60 vjetorit të formimit të Universitetit të Arteve, kështu që sigurisht që ndihem shumë nderuar duke qenë edhe pjesë e katedrës Kantos, për të qenë sigurisht pjesë edhe përfaqësim i kësaj katedre në këtë event. Pjesa e repertorit sigurisht nuk vjen rastësisht, pasi bashkëpunimi me harpistin Antonio Stuni vjen nga një eksperiencë e hershme në vite, duke nisur bashkë që nga koha e studimit në të cilën ne kemi qenë në të njëjtën shkollë, po themi në Itali, dhe kështu që sigurisht ishte një event shumë i rëndësishëm dhe i mirë menduar për sjella të këtu dhe për të qenë pjesë dhe për të nderuar, pse jo, dhe ai të gjithë këtë plejat pedagogësh të cilët kanë ndërtuar absolutisht shkollën e artit muzikor shqiptar, kështu që programi vjen risi për publikun dhe për skenën shqiptare, por është një program që e kishim patjetër mirë menduar më herët. Disa pjesë konkrete janë pjesë? Programi është shumë i veçantë, ekzekutohet për herë të parë në skenën tonë, duke nisur me një cikël të këngëve popullore, po themi të Benjamin Britten, i quaj të tilla sepse titulli është përkatësisht folk songs, por që paraprakisht ndërtimi i tyre është absolutisht muzikor dhe profesional. Për herë të parë do të interpretoj një arje të Rossinit, e cila është gjithashtu e shkruar për harpët e soprano, e shkëputur nga opera Il Viaggio a Reims. Do të kemi një prezantim të një kompozitori irlandez gjithashtu për herë të parë në skenën shqiptare, i cili vjen është me një arje të shkëputur nga The Bohemian Girl. Gjithashtu kemi soneto a Cordoba të Manuel de Falla, kemi një pjesë nga Rachmaninov, të gjitha këto një kompleksitet veprash në stilistik edhe gjithashtu dhe në ngjyrime muzikore që shpresojmë që do të mirë priten nga publiku. Ngjyrimi muzikor, si tingëllon harpa, publiku shqiptar nuk është kryesisht i stërvitur veshë e tyre me këtë tingull, është e lehtë përshtatja e zërit në harpën? Në fakt, unë do të përcaktoja si një instrument sa hynor aq sa edhe zëri, kështu që absolutisht kombinimi besoj që është shumë i gjetur edhe shumë i bukur. Për krah kësaj ne do të kemi dhe pjesëmarrjen e koleges dhe pianistes Ardita Bufaj, e cila do të bashkangjitet gjithashtu në një duo së bashku me harpistin Ostuni dhe me mua gjithashtu, kështu që mendoj që ka qenë një gjetje absolutisht perfekte, sepse instrumenti harpës sigurisht që për terrenin ton artistik është ndoshta më i rrallë në ambientet tona artistike dhe në kalendaret tona, por që kjo nuk do të thotë që pse jo duhet jetë absolutisht më prezente dhe më e shpeshtë. Në optikën tuaj, 60 vite janë sukses? Është sot Universiteti, Fakulteti Muzikës? Do të thosha që në optikën time është absolutisht një nga universitetet më të qëndrueshëm, edhe sigurisht nuk ka nevojë ta them unë, por dihet që arti është një nga ato përfaqësitë të vendit tonë, i cili absolutisht teçon edhe përcjell mesazhin më të mirë për te çfarëdo lloj kufiri, qoftë ky politik ekonomik apo gjithçka tjetër çka ne na profeson. Kështu që sigurisht që po. Përfshive në të gjithë këtë koncert?
Ishte e ftesa e kolegës time, sopranos Ulpiana Liaj, që dhe unë të bëhesha pjesë e koncertit të titulluar Zan Harp, një koncert I veçantë, I cili është në kuadrin e 60 vjetorit të Fakultetit të Muzikës, të një stine koncertore që ka një gamë të madhe aktivitetesh koncertale, ku jemi pjesëve ne. Mm-hmm. Pranova me shumë kënaqësi, për faktin që unë kam shumë bashkëpunime profesionale me Ulpianën, por në këtë rast me një interpret shumë të veçantë që luante në instrumentin e arpës, si arpisti italian Antonio Ostoni. Është një koncert që ka përfshi një repertor të vështirë përsa I përket pjesës e vokalit dhe të harpës, por gjithashtu për herë të parë luhet koncert I Rodrigues, I cili a ishtë kryuar për kitarë edhe orkestrë, por në këtë rast vjen për harpë edhe piano. Wow! Është vërtet një kënaqësi shumë e madhe, unë kam dy ditë që punoj me Antonion, mund të them që është një nga profesionist shumë I mirë për faktin edhe të edukimit që ai shkolluar në shkolla shumë të rëndësishme europiane, ashtu si dhe ulpiane, por jemi gjendur, kemi një kimi që muzikale që vjen në mënyrë shumë të natyrshme, ashtu e kam shprehur unë, po gjithashtu edhe Antonio dhe jam e sigurt që sot ne do të japim një performancë shumë rreslënse për gjithë ardarsit e muzikës klasike që do të jenë prezente në këtë koncert. Është hera juaj e parë që jeni bashkë me një harpë? Po, për mua është hera e parë, gjithashtu ky është koncert premier, jo vetëm për sa I përket repertorit, por edhe këtij formacioni muzikor vokal, harpe dhe piano. Ne në fund kemi edhe një bis, një vepër shumë të një këngë qytetare shkodrane të orkestruar, të përshtatur për harpë, vokal edhe piano nga kompozitori Klodian Qafoku, Bylbyli në pranverë, që gjithashtu jam e sigurt që do të jetë impresionuese për gjithë ata që do ta dëgjojnë në këtë lloj formacioni muzikor. Nuk më ngokën surprizat. Unë I tregova. Kështu që nuk e letë besojnë në surprizë, jo se kemi dhe pjesë, kemi shpallë në pjesën e programit. Po. Por them e mbyllëm mbas një repertori shumë dinamik kur sa I përket shumë kompozitorëve të njohur, e mbyllëm me muzikën shqiptare, se pa diskutim kjo gjë I dedikohet të gjitha atyre brezave që themeluan këtë shkollë që ishin baza kryesore dhe lanë një gjurmë shumë të madhe në formimin e gjithë brezave të artistëve që do vinë dhe gjithashtu kemi dhe ne si unë dhe Ulpiana një detyrë shumë të rëndësishme që këtë gjithë ja përcjellim dhe brezave që studiojnë me ne. Dhe unë duhet të kemi një optikë të ndenë, si është ky 60 vjetor për këtë fakultet? Në fakt, ky është koncerti I dytë, sepse unë mora pjesë edhe në katedrën e Kantos, me gjithë stafin pedagogjik, por edhe studentët, dhe unë dëshiroj shumë që I gjithë kjo entuziazëm, mos të vazhdo, do me thëmë përveç tyre dy muajve I cili finalizohet në datën 8 qeshor me në ndërë të 95 vjetorit lindjes babajt muzikës shqiptare, kompozitorit që Zadeja, dua që të ketë vazhdimësi dhe në momentin që do hapet edhe sala e madhe e akademisë, që këtu të bëhen shpesher, do me thëmë të bëhen në vazhdimësi aktivitete, jo vetëm për stafin pedagogjik dhe për artistët që do vinë të ftuar, por në veçanti për studentët. Mm-hmm. Është një gjë shumë e rëndësishme që ata të njihen që në këtë momente me gjitha, me magjinë e skenës dhe skena do të shërbej pastaj si intrapolim për të hedhur në skenat europiane. Ju keni shkelur në këtë fakultet si studente? Si studente, po si studente 22 vite më përpara. Dhe jeni jam vërtet shumë emocionuar. Është ndjesi e bukur. Është shumë ndjesi e bukur, është ndjesi shumë e veçantë, por dhe një përgjegjësi shumë e madhe. Wow. Edhe sidomos un kam dhe dy aktivitete të tjera po brenda këtij kuadri koncertal edhe një nga aktivitetet që duhet të jetë duhet me klasën time të studentëve, që dhe ajo ka një përgjegjësi shumë të madhe, por sot është më e veçantë sepse ka përgjegjësi për sa I përket raportit të marrëdhënies që do të krijoj unë me instrumentin e arpës. E gjithë kjo përgjegjësia është e merituar teksa dëgjohen pjesët që luani, kështu që është e kapërcyer me sukses. Vërtet. Urim më shumë. Falenderoj shumë për intervistën.